Really, brother, that was so bad. Mirëmëngjes gjithëve. Atëherë rifillojmë edhe një herë sot seancën për shqyrtimin e kërkesave ankimore numër 43 të subjektit Partia Demokratike e Shqipërisë Aleanca për Ndryshim dhe të kërkesës ankimore numër 48 të subjektit ankimues Lëvizja Socialiste për Integrim me objekt kundërshtimin e vendimit Komisioneri Shtetëror të Zgjedhjeve me numër 346 datë 4 maj 2021 dhe shpalljen e pavlefshmërisë së zgjedhjeve në qarkun Korç. Sikur se jeni ndjeni, kjo seancë ndërprer për shkak se u kërkua nga dy anëtarë të kasit, u kërkua administrimi si provë i të dhënave të nxjerra nga pajisja PEI për këtë qark. Administrata ka tashmë që ditën e premte që na e ka sjell këtë material të përfunduar. Besoj duhet të jetë shpërndarë edhe palëve. Atëherë, me qënë se të palët të dyja i kemi këtu, pra përfaqësuesin e Partisë Demokratike dhe përfaqësuesin e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, do t'ju jap fjalën që shkurtimisht të thoni diçka lidhur me këtë provë nëse keni, sigurisht. Zoti Logu. Vërtet, jemi njohur dhe kemi marrë provën, besoj që për më shumë do kemi mundësi të relatojmë edhe momentin e konkluzioneve përfundimtare lidhur me atë që ne kemi dashur të vërtetojmë me anë të kësaj prove. Faleminderit. Faleminderit. Po, përfaqësuesia e lëvizjes së provave nuk kemi gjë për të shtuar. Faleminderit. Ju faleminderit. Atëherë besoj që në këtë fazë tjera për të administruar, ne mund të konkludojmë dhe të përmbyllim fazën e hetimit administrativ për të kaluar në konkluzione. Ndonjë diçka tjetër paraprake nuk kemi. Prova tjera nuk kemi, atëherë do të kalojmë në konkluzionet përfundimtare, duke filluar nga subjekti ankimues Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim. Zoti Logu, fjala për ju. Faleminderit. Zoti kryesues i seancës, konkluzionet tona i kemi edhe me shkrim, kemi në 7 faqe, kemi 3 kopje për kansin që ose mund të afrojnë. Dhe kryesuesi i seancës, Partia Demokratike dhe Aleanca për Ndryshim në datën 9 maj 2021 ka paraqitur përpara këtij komisioni një kërkesë ankimore me objekt kundërshtimin e vendimit numër 346 datë 4/5/2021 të Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve për miratimin e tabelës përmbledhëse për rezultatin zonën zgjedhore Qarku Korç, duke kërkuar njëkohësisht pavlefshmërinë e zgjedhjeve të zhvilluara në datën 25 prill 2021 në këtë zonë, si dhe urdhërimin e përsëritjes së zgjedhjeve për Kuvendin e Shqipërisë në gjithë zonën zgjedhore Qarku Korç. Partia Demokratike e Shqipërisë në emër të Aleancës për Ndryshim ka paraqitur përpara këtij komisioni një material ankues prej 57 faqesh, të mbështetur në 45 prova, duke shpjeguar në mënyrë të detajuar të gjitha shkeljet ligjore që kanë ndodhur në zonën zgjedhore Qarku Korç në periudhën para dhe gjatë zgjedhore, të cilat në vlerësimin ton përmbushin kriteret e nenit 160 dhe 161 për shpalljen e pavlefshmërisë së zgjedhjeve në këtë qark dhe urdhërimin e përsëritjes së tyre. Partia Demokratike e Shqipërisë ka parashtruar përpara këtij komisioni se shtetasit Niko Peleshi, ministri i Mbrojtjes dhe deputeti i Partisë Socialiste, Blerina Gjylameti, deputete e Partisë Socialiste, Sotira Çfilo, kryetari i Bashkisë Korç, Kletiona Kita, nënkryetare e Bashkisë Korç, Ilir Bajlozi, drejtori i Drejtorisë Rajonale të Sigurimeve Shoqërore,
Gjergji Koki, drejtori i drejtorisë rajonale trashëgimisë kulturore, Besa Spaho, drejtori i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Korçë dhe kandidate për deputete e Partisë Socialiste, në bashkëpunim me shtetas të tjerë, drejtues lokal të institucioneve qendrore apo vendore, përfaqësues Partisë Socialiste, individ skeduar me rekorde kriminale, kishin ngritur një skem të blerjes së votave nëpërmjet parave, ndihma ushqimore, kuponat kartave identitetit e tjerë. Ndaj këtyre shtetasve, ashtu siç është bërë e ditur edhe në seancat të mëparshme, Partia Demokratike ka depozituar në prokurinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar 3 kallëzime penale, përkatësisht në data 2 prill 2021 dhe datën 15 prill 2021 për vepra penale të korrupsionit pasiv dhe aktiv në zgjedhje, përdorimin e funksionit publik për veprimtari politik ose zgjedhore, shpërdorimin e detyrës, marrjen ose përdorimin e paligjshëm të dokumentit të identifikimit dhe kanosen e zgjedhjeve. Kanosin e zgjedhësve. Krahas vlerës së votave përkundrejt shumave nga 100 deri në 300 euro, ne kemi parashtruar përpara këtij komisioni se me qëllim manipulimin e vullnetit të zgjedhësve u shpërndan ndihma ushqimore për familjet në nevojë apo përfitime të tjera. Sigurisht, Partia Demokratike vuri në dispozicion të këtij komisioni të gjitha provat që dispononte në numër 45. Por për të vërtetuar deri në fund pretendime që ne kishim, ne kërkuam nga ana e këtij komisioni marrjen e një sër provash nga Prokuria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Prokuria e Përgjithshme, Drejtoria e Policisë së Shtetit, Bashkitë, Drejtoria e Rezervave Materiale të Shtetit dhe inspektoriatet qendrore apo inspektoriatet e tjera që veprojnë në Republikën e Shqipërisë. Këto kërkesa u refuzuan nga ana e juaj dhe në vlerësimin ton kjo e ka bërë hetimin sa i përket këtij aspekti të cunguar e përrjedhoi edhe rezultatet e tij do jenë të paplota ose të mangëta. Nga ana tjetër ne kemi parashtruar në mënyrë të përsëritur përpara këtij komisioni faktin se si tendrat, prokurimet publike dhe çdo lloj investimi u përdor dhe u vu në dispozicion të Partisë Socialiste. Kemi pasur mundësi që të relatojmë këto fakte gjerësisht në kërkesën tonë ankimore, e mbase nuk është rasti të ndalemi sërish, por gjithsesi mbetet fakt publik i njohur se vetëm në vitin 2020 në të gjithë Republikën u prokuruan rreth 878 kontrata publike me vlerë 505 milion euro ose 500% më shumë se mesatarja e 5 viteve të fundit. Sigurisht provat dhe fakte që ne kishim në dispozicion ishin të mjaftueshme për të krijuar dyshime të arsyeshme sa i përket këtyre pretendimeve, por nga ana tjetër vërtetimi of dhe faktimi i tyre plot do kërkonte nga ana e këtij komisioni marrje një sër provash tjera pranë bashkive të qarkut të Korçës dhe Agjencisë së Prokurimeve Publike. Ne parashtrua për para këti komisioni faktin se punojësit administratës shtetërore në të gjitha bashkitë e qarkut Korçë, qoftë në Korçë, Pogradec, Kolojnë, Devol, Maliç dhe Pustec, u kërcenuan, u intimiduan dhe u vendosën në presion të vazhdueshëm nga eprorët e tyre për të marrë pjesë detyrimisht në fushatën elektorale të Partisë Socialiste. Për më tepër ne kemi denoncuar në fakt edhe raste konkrete se si drejtues të institucioneve publike kërcënonin në mënyrë të drejtë për drejtë punojësit e tyre për bledhjen e kartave të identitetit apo përgatitjen e listave me emra zgjedhësish nga familjarët e tyre. Ne kemi parashtruar përpara këtij komisioni rritjen me 13.000 punonjës të administratës shtetërore, rritjen me 63 milion euro të shpenzimeve për paga më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të mëparshëm. Kemi parashtruar se konkretisht në qarkun Korçë, në bashkinë Korçë, u krijuan 65 pozicione të reja pune, në bashkinë Pogradec u krijuan 120 pozicione të reja pune, 42 pozicione në bashkinë Devol, 26 pozicione në bashkinë Maliç dhe 10 pozicione pune në bashkinë Pustec. Është e qartë se neni 91.3 e kodit zgjedhor ndalon në fakt çdo lloj punësimi që duhet kryhet në periudhën 4 muaj përpara zgjedhjeve, përveç rastit kur këtë e diktojnë nevojat të ngushtme. Deri më tani ne nuk kemi parë as publikisht, por as nga kërkesat për informacion që ne kemi dërguar si Parti Demokratike, ndonjë informacion sa i përket se cilat kanë qenë nevojat e ngushtme që kanë diktuar punësimet masive në bashkinë Korçë, në bashkinë Bogradec, Devol, Maliç apo bashkinë Pustec. Sigurisht ashtu si në rastet e tjera ne kërkuam mënyrë të përsëritur që pretendimet e tona të vërtetoheshin deri në fund nëpërmjet marrjes së provave pranë Departamentit të Administratës Publike, Bashkive të Qarkut Korçë, Shoqërive Aksionare në Pronësi të Shtetit, Agjencive të Varësisë së Ministrive apo Bashkive për të gjithë punojësit e rinë në periudhën janar-prill 2021, qofshin ta me kontratat përkohshme apo qofshin me kontratat të përhershme.
Po ashtu është fakt publik dhe tashmë i përsëritur se dhënia e ndihmës ekonomike, shtesa që u bën në skemën e ndihmës ekonomike të një numri shumë të konsiderueshëm familjesh, dhe rreth 2.6 milion euro më shumë pagesa për ndihmë ekonomike se e njëjta periudhë e vitit të mëparshëm. Edhe për këtë informacion, ne kërkuam që të merreshin prova pranë Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale në cilësinë e ministrisë përgjegjëse apo ministrisë së linjës, si dhe bashkive të qarkut Korçë. Të gjitha këto informacione, si gjithë jemi i koshqent, besoj këtu, por kudo, janë refuzuar nga ana juaj në vlerësimin ton në kundërshtim me nenin 137 të kodit zgjedhor. Fakte publike të tjera, si që janë lejet e legalizimit, ku vetëm në fshatin Dërsnik, drejtuesi politik i qarkut, i shoqëruar nga shteta si Sotira Çfilo dhe Artan Lame, përkatësisht kryetari i bashkisë Korçë, dhe drejtori përgjithshëm i kadastres, është fakt publik se vetëm një fshat si që është Dërsniku u shpërndan në një aktivitet publik 400 leje legalizimi, për të cilat Partia Demokratike në datën 3 prill 2021 ka depozituar një kallëzim penal në prokurorinë rrethit gjyqësor Korçë. Jemi të bindur se për masat e këtij fenomeni janë disa herë më të mëdha dhe disa herë më shqetësuese, e kjo ishte pikërisht arsyeja që ne kërkuam nga ana e këtij komisioni që të merreshin informacione zyrtare në cilësinë e provës për të vërtetuar se sa ishte numri i lejeve të legalizimit të shpërndarë në qarkun Korçë në periudhën janar-prill 2021, pasi ne mbetemi të bindur se lejet e legalizimit, lejet e ndërtimit apo lejimi i ndërtimit të paleje u përdoren si një mjet në dispozicion të partisë në pushtet për ta përkthyer në vota dhe mbështetje për kandidatet e saj. Faktet e tjera që kanë të bëjnë me dhënat personale, ndalimin e drejtës së 500.000 shtetasve shqiptarë me drejtë vote për të votuar, apo mohimin e drejtës që u bë të infektuarve me Covid dhe së fundmi sigurisht edhe votimin e shumëfisht apo votimin familjar, janë shkelje të tjera të rënda të ligjit, të cilat në vlerësimin ton kanë cenuar procesin zgjedhor të 25 prillit në qarkun e Korçës. Sigurisht fakt po ashtu i rëndësishëm për të pasur në vëmendje të këtij komisioni është edhe fakti që në qarkun Korçë, si rezultati një vendimi në vlerësimin ton në kundërshtim me nenin 98 të kodit zgjedhor dhe pikën 27 të kodit praktikës së mirë në çështjet zgjedhore, sa i përket fletës së votimit, solli si rezultat vetëm në qarkun e Korçë mbi 7.375 fletë votimit pavleshme, të cilat në vlerësimin ton do kishin bërë diferencen edhe në rezultatin e zgjedhjeve. Fatmirësisht, të dhëna që arritëm të marrim nga pajisi dhe identifikimit elektronik pay, na mundësuan disa të dhëna të cilat janë mjaftshëmtuese. Shenjat e gishtërive të 23 personave janë përdorur për identifikimin e 63 zgjedhësve. Potencialisht, ashtu siç kemi pas mundësi të relatojmë edhe në seancat e tjera, kjo do të thotë që 23 persona mund të kenë votuar 63 herë ose 3 herë për person. Sigurisht që të gjitha këto shkelje, pra rastet flagrante të blerjes së votave nga Partia Socialiste, nga drejtues të Partisë Socialiste me individ me rekorde kriminale, shkrija e shtetit me partinë në një të vetme, vjedhja dhe përdorimi i palishëm i dhënave personale, mohimi i të drejtës së 500.000 shtetasve për të votuar, pavleshmëria vullnetit të 7.375 qytetarëve në qarkun e Korçës, apo rastet flagrante të votimit të shumëfisht, në vlerësimin ton provojnë shkeljet apo më përmbushin kriteret ligjore të përcaktuara nga neni i 160 sa i përket shkeljeve të rënda që të cenojnë procesin zgjedhor, e përrjedhoi ky komision duhet të konkludoj me pavleshmërinë e zgjedhjeve dhe përsëritjen e tyre. Sigurisht, nuk kemi pse ta mohojmë dhe është e rëndësishme edhe për procesin që zhvillojmë këtu apo për procesin që mund të zhvillohet në hallkat e tjera, se refuzimi në mënyrë të përsëritur i kërkesave për marrjen e provave nga organet e administratës publike, e cila në vlerësimin tonë është plotësisht në përputhje me nenin 137 të kodit zgjedhor, e ka cunguar këtë hetim, e ka bërë atë të mangët dhe të paplot, duke cenuar një të drejtë që në fakt i garantohet çdo përpale në një proces administrativ, e cila është e drejta për një proces të rregullt ligjor, e cila pikë së pari nënkupton garantimin e një hetimi të plotë dhe të gjithanshëm për gjitha pretendimet që ngrejnë palët përpara një organi, qoftë ky organ administrativ apo qoftë organ qytetësor. Shpresojmë shumë që kjo mangësi, kjo paplotësi në kryerjen e hetimeve nga ana e këtij komisioni të mos jetë e tillë edhe në vendimin përfundimtar që do marrë ky komision. Prandaj në përfundimin nderuar, bazuar në gjithçka relatuam më sipër, por gjithçka kemi pasur mundësi të relatojmë edhe më herët përgjatë parashtrimeve tona apo seancave të tjera, përfundimisht kërkojmë që në përputhje me nenin 160 dhe 161 të kodit zgjedhor, shpallin e pavleshmërisë së zgjedhjeve për Kuvendin e Shqipërisë të datës 25 prill 2021
në zonën zgjedhore Qarku Korç dhe urdhërimin e përsëritjes së zgjedhjeve për Kuvendin e Shqipërisë në këtë zonë. Faleminderit. Faleminderit zoti Logu, përfaqësuesja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, e keni fjalën. Sa është të debatuar dhe në hetimin administrativ, përfundimisht kërkojmë ndryshimin e vendimit Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve numër 346 datë 4/5/2021 për miratimin e tabelës përmbledhëse për rezultatin e votimit në zonën zgjedhore Qarku Korç për subjektet zgjedhore dhe për kandidatët për deputet në zgjedhjet për Kuvendin e Shqipërisë të datës 25/2021. Faleminderit. Atëherë ju faleminderit, përfaqësuesi i Suar Partisë Socialiste nuk ndodhet në këtë seancë, kështu që besoj që nuk e ka konsideruar as të rëndësishme që t'i japë ai konkluzionet e tija. Atëherë, unë deklaroj të mbyllur seancën, kas do të rrihet për vendim dhe do të rishihemi për 15 deri 20 minuta. Ju faleminderit. Atëherë kas, pasi e vlerësoj çështjen në tërësi, pasi analizoj provat dhe faktet e paraqitura, bazuar në shkronjën D të pikës 1-9-30 të vendimit numër 3, da 6-11-2020 të Komisionit Regulator dhe bazuar në kodin zgjedhor, me shumicën e votave, vendosi rëzimin e kërkesës ankimore numër 43 datë 9 maj 2021 të paraqitur nga subjekti Partia Demokratike e Shqipërisë, Alianca për Ndryshim. Rëzimin e kërkesës ankimore numër 48 datë 10 maj 2021 të paraqitur nga subjekti ankimues Lëvizja Socialiste për Integrim. Lënje në fuqi të vendimit numër 346 datë 4 maj 2021 Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve. Ky vendim hyn në fuqi me një herë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ndaj këtij vendimi, palët mund të paraqesin ankim në Kolegjin Zgjedhor të Gjykatës Administrative të Apelit Tiranë brenda 5 ditëve nga dita e hyrjes në fuqi. Seanca deklarohet e mbyllur. Në përfundim të shqyrtimit administrativ të kërkesës ankimore numër 40, bazuar në analizën e fakte dhe provet administrora, mbështetet në një shkronjës dhe të pikës 1-30 vendimit numër 3 datë 6-11-2020 Komisionit Regulator, me shumicë votash vendosi rëzimin e kërkesës ankimore numër 40 datë 9-5-2021 paraqitur nga subjekti zgjedhor Koalicionin Partia Demokratike Alianca për Ndryshim. Lënien fuqi të vendimit numër 344 datë 4-5-2021 Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve për miratimin e tabelës përmbledhëse të rezultatit zgjedhjeve të zonës zgjedhore Qarku Elbasan për subjektet zgjedhore dhe kandidat për deputet në zgjedhje për Kuvendin e Shqipërisë datës 25/2021. Ky vendim në fuqi më njëherë dhe publikohet faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kundër këtij vendimi mund bëhet ankim në Kolegjin Zgjedhor pranë Gjykatës Apelit Tiranë brenda 5 ditëve nga hyrja në fuqi e tij. Faleminderit. Dhe tani do vazhdojmë me ankimin për Qarkun Fier.
Mirë, përcjellim seancën për kërkesën hakimore për qarkun e Fierit. Prezent në seancë janë përfaqësuesi i palës ankuese Zodi Logu dhe përfaqësuesja e palës e interesuar Lëvizja Socialiste për Integrim, mungon përfaqësuesi i palës interesuar Partia Socialiste. Ju jeni njohur me provat, besoj ndërkohë që u morën. Jemi njohur me provat lidhur me dhënat nga pajisjet PEI, ndërkohë që provat e tjera që kërkuan. Kërkohet kopja për ta? Do më thënë, kopjet këti materiali për palët. Lutem. Edhe për antarën, po. Mirë, mund të fillojmë me... Keni nevojë të bëni analizën e asaj që keni marrë në dispozicion, apo do të bëni bashkë me pretendimet përfundimtare? Do të bëjmë bashkë me konkluzionet përfundimtare. Këto që kemi, do me të thënë, të në të pajisje e pejë. Përfaqësuesja LSI-s do të bëjë një koment rreth provës së kryqëzimit të pajisjeve? Jo, nuk kemi diçka për. Okay, atëre, më thënë, unë i kërkova, ne i kërkuam administratës që të verifikoj atë tabelë rezultatesh për një qendër votimi, qendrën e votimit 307-93, nëse përputhet me bazën e dhënave që ka zyrtari të dhënave dhe për administrata, çfarë thot zoti Merkaj lidhur me këtë tabelë, tabelën për këtë qendër votimi? Janë të sakta të dhënë? Po, sakta, të dhënë janë të sakta. Ja, i kisë po. Mirë, dhe keni një tabel për rezultatin e votimit për partinë socialiste në qëndrat e votimit fshatit Busmat, njësia administrative të sakra. Ju keni dhënë rezultatin për 2019, që neve në fakt nuk në hemë në punë, dhe rezultatin për 2017, ndërkohë që na duhej rezultati për 2021-in dhe për 2017-in, dy të dhëna njëra tjetër. Mirë do t'i... Mund të ecim me pretendimet përfundimtare dhe i sa t'na vi prova dhe pastaj në fund mund të shprehin edhe veçan për... Rëthyre, mund bëni komente veçan. Po, zoti Lëvë. Po, faleminderit zoti kryesues. Vela të besoj edhe në momentin që do relatohet nga ana juaj se cili është qëllimi që i morëm këto prova të kemi mundësi ne të mbajmë një qëndrim. Për sa kohë që po themi këto, janë shifra me të cilat sigurisht jo, nuk dyshojmë në vërtetësinë e tyre nga administrata zgjedhore. Unë po ja u them kush është qëllimi pa bërë analizën e shifrave. Dakor. Juve analizën mund ta bëni vetë pastaj, sepse nuk ka sens të bëjmë analizën kur nuk disponohet prova. Ka pas një pretendim lidhur me kallëzimin penal numër 41, provën numër 41 që ju keni, për veprimtaritë paligjshme të drejtorit të burgut Fierit.
i cili si pas kalzimit u ka kërkuar të burgosurve që të votojnë në një mënyrë specifike, caktuar. Kjo është përmbajtja e kalzimit. Dhe unë kam dashur ta konfrontoj këtë gjë që thuhet në kalzim me rezultatin real në qendrën e votimit. Pas zgjedhjeve ne kemi mundësin të bëjmë këtë gjë dhe tabela përmbledh këtë fakt. Lidhur me qendrat e votimit fshatit Buzmat ka një kalzim penal specifik që flet për një numër personash, do të thënë, kalzimi flet për emrat përveçëm. Ka një numër personash me emra dhe mbi emra, të cilët janë punësuar. Nuk bëhet e qartë kur është periudha e punësimit, por thuhet janë punësuar nga ky fshat në një operator shtetror publik. Dhe analiza krahasuese të dhënave të 2017-s me 2019-ën kërkon të shohi a ka impakt në rezultatin e Partisë Socialiste për këto qendra votimi, fakti i punësimit të 9 ose 11, se mbaj mend tani, nuk e kam përpara, po numri ka qenë, do të them, i saktë në kalzim. Ky ka qenë qëllimi i kësaj gjëje, krahasimi të dhënave për rezultatin e subjektit në raport me një ngjarje që kallëzohet në ana juaj. Në këtë kontekst do ta shihni dhe ju pastaj rezultatin se unë kam tani. Domethënë, tjetër me këtë të, duke qenë se këtë të fshatit Buzmat nuk e kemi akoma, po besoj mund të bëjmë një koment tjetër me këtë të sa i përket, po themi drejtori, sa i përket burgut të Fierit. E morët këtë? Janë të plota. E morët? Këtë e kemi domethënë. Okej, okay, në rregull. Atëherë a është rezultati 2021-shit? Ok. Mirë, letë na e konfirmojnë ata. Rëndësishme është që ne jemi përpara situatës si na duhet krahasime me 2021-shin jo me 2019-ën, se nuk ka sens krahasime me 2019. Mirë, zoti Logu? Lidhur me këtë 10.793, kallëzimi penal i Partisë Demokratike zotëri Usmani, i cili është vënë në dispozicion edhe ju në cilësinë e provës materiale, po themi ne kemi paraqitur faktin se drejtori i burgut të këtij burgu, pra të burgut të Fierit, shtetas Jarjan Hasani, ju ka kërkuar, po themi, drejtuesve të këtij institucioni, por edhe të burgosërve që të votojnë për numrin 10 në qarkun Fier, numri i cili mbahet nga kryetari i parlamentit shtetasi Gramoz Ruçi. Në fakt, nga tabela që ju na keni vënë në dispozicion, që nuk vënë në dispozicion nga administrata zgjedhore, rezulton se vota për kandidat të Partisë Socialiste në këtë qendër votimi ka pasur 67 vota, nga cilat 26 prej tyre i ka marrë shtetasi Gramoz Ruçi, ose 38.81%. Na ishtë qka në, po themi, vlerësimin tonë, provon atë që ne kemi thënë që ka pasur një orientim të qartë për të votuar numrin 10 të listës së qarkut Fier për atë Partisë Socialiste. Pra dhe njërë se ndoshta për shkak zhurmës, ka Gramoz Ruçi me numër 10 në faqen 2 të tabelës që na është paraqitur, ka 26 vota nga 67 ose 38.8%, qka në vlerësimin tonë, provon pretendimin që ne kemi ngritur që ka pasur një orientim të qartë për të votuar një numër specifik nga të burgosurit në këtë qendër votimi 30.793. Okay. Kaq po themi mund të jetë komenti jon për këtë provë, e cila vlerësojmë se konfirmon pretendimin që është ngritur edhe nga ana jonë. Ndërkohë, sa i takon fshatit Buzmat, për cilin ne kemi bërë një kallëzim penal dhe ngritur pretendimin se janë punësuar një numër i caktuar punonjësish në këtë zonë, ka dy qendra votimi, 3095 dhe 3096, dhe në fakt po të shohim
edhe në përqindje, por shojmë edhe numër votuesi, shihet se ka një rritje të numërit të votuesve për Partinë Socialiste. Pra, në fshatin Buzmall, në qendrën e votimit 3095, ka pasur 153 votues për Partinë Socialiste, sot ka 194, në terma po themi përqindjesh janë 34.38%, ndërkohë që sot ka 58.43%. Ndjes? Është 60.25%. Do të ketë një lapsus në tabelë, pra është më shumë se sa 58. Okej, paktën nga këto, po i marrim të mirë që na faktet e informacione që na janë sjellë nga administrata zgjedhore, pastaj nëse duhen bërë korrigjime, sigurisht që mund të qëndrojmë. Dhe njëta gjë është në qendrën e votimit 3096, ku ka një rritje nga 25% në 42%. Pra edhe kjo informacion, i cili u mor nga dy anëtarë të kasit, në fakt konfirmon pretendimet tona që punësimet që janë kryer në pikërisht nga banor të fshatit Buzmall që janë punësuar në administratën publike, kanë ndikuar më pas që rezultati i Partisë Socialiste të ndryshoj nga 34 në 58% në njërën qëndrë votimit dhe nga 25% në 22% në qëndrën tjetër të votimit. Shqy që mendojmë që të dyja këto prova në fakt konfirmojnë pretendimin që janë ngritur nga ana e Partisë Demokratike. Faleminderit më shumë, pastaj do kemi mundësi në pretendimet apo konkluzionet tona përfundimtare. Në qoftë zotëri Osmani, në qoftë ka po themi pasaktësi në të tabelë, do lutesha që përpara po themi se të shprehemi përfundimisht të ketë një korrigjim po themi të lapsuseve siç u shpreh zoti Brau. Unë i pash të përqindjet nga aplikacioni i KQZ-s dhe nga aplikacioni i KQZ-s për rezultatet 2021-it, përqindje e votave të Partisë Socialiste për qendrën e votimit 3095 është 60.25%, ndërkohë që në 2017 nga qenë 34.38. Jo, njëta tabelë është thjesht ka gabim. Okej, edhe mua më rezulton nga ato që kam konsultuar, unë 60.25%. Ndërkohë që 3096-ta sipas tabelës është 42.91, ndërkohë nga aplikacioni del 45.6 në 2021-shën dhe 25. Edhe mua më rezulton 45.6. Nga aplikacioni, po. Po, nga në faqen e internetit derisa të dalë vendimi i kolegjit zgjedhor mbi ndryshimet përfundimtare, ajo në faqen e internetit ka zgjedhje. Nuk është kështu që do të bëhen ndryshimet e fundit, më ndryshimet që kanë ardhur tashti dhe do të reflektohen edhe në faqen web. Kurse kjo, votat janë nxjerrë nga sistemi. Votat që kanë tabelë, 19/21 ka qenë lapsusimi 2019/2021. Kurse 58.43 është për qendrën e votimit 3095 dhe 34.38 për 2017 respektivisht e njëta. Pyetja është përqindja është 58.43 apo 60.23 është aktualisht nga sistemi, por neve nuk i kemi reflektuar kolegjit edhe të okay. Nuk bën diferencë të madhe sepse okay, nga verifikimet e mia në basë unë e kam nga më rezulton që në 2017 në fshadin Buzmat kanë qenë 3 qendra votimit, 3095 si që është aktualisht, 3096 si që është aktualisht dhe 3096 nishi, pra një i cila është bashkuar me 3096 në këto zgjedhje. Ka qenë këshu? Po, korrekt. Por në 2021 për të bërë krahasimin, atë duhet edhe 3096 nishin edhe. Po. Për se njësia është fshati. Korrekt. Po, në 2021 fshati Buzmat ka 2 qendra votimi në shkollën. Në rast të 2017 kanë qenë 3 qendra. Në 2021 janë 2 qendra votimi. Kështu që krahasimi i qendrës së tretë nuk kam me këtë pyetje në 2021. Jo, nuk e duan 2021, duan 2017. Okej, s'problem. Do të thënë, unë dua çka ka pas fshati në 2017, ta krahasoj me çfarë ka pas fshati në 2021. Okej, thjesht për të qenë pra, korrekt. Referenca është fshati, nuk është një qendër votimi apo tjetra. Fshati sa ka pas. Në shkresë sitoj që të krahasoshin dy. Se ne personat e punësuar nuk i ndajmë dot qendër kanë qenë votues. Por i ndajmë si pas kallëzimit që kanë qenë banor të atij fshati. Apo jo?
dhe na duhet impakti i punësimit tek votimi në fshat, jo në qendra të caktuara. Pastaj duhet të sqarojmë edhe kjo 3096 nishi është bashkuar me 3096-ën apo është bashkuar me një qendër tjetër. Pra vazhdoni përket fshatit Buzmall. Për 2021-in nuk jo, s'mund të përkasi askujt tjetër përveç se fshatit, se është njësia, ja, zona si është. Dhe gjithë se ka ndryshuar kodi zgjedhor. Ka thënë jo më pak se 300 zgjedhës dhe jo më shumë se 1000, atëherë qendra e votimit që ka më pak se 300 zgjedhës bashkohet me qendrën tjetër të votimit. Më të afërtën. Më të afërtën. Dhe këtë rast është qendra mëm që jo. Ajo qendra bi që ka fraksion ajo qendra mëm. Pra i bie është prapë fshatin Buzmall. Po, po. Pra, po këto votuese. Po, po, është mungon një qendër votimi këtu që duhet të bashkohet, duhet të bashkohet. Okej, okay, mirë, dakord. Po 5 minuta është ne mund ta sillim edhe rezultatet po e ta sillni do ta përdornim. Po të mos ta sillni, do të themi që nuk ka vlerë, do të them, eksplorimi jom sepse nuk është material i krahasueshëm. Po. Por e mira është që të kuptoni që neve duam këtë të dhënë dhe kjo të dhënë është mirë që të analizohet nga të gjitha palët. Okej, okay, mirë, kalojmë atëherë zoti Logu tek pretendimet përfundimtare. Faleminderit zoti kryesues i seancës. Pretendimet përfundimtare të Partisë Demokratike Aleanca për Ndryshim janë edhe me shkrim, janë në 7 faqe, 3 kopje janë për antarët e kasit, që ose më të afrohet të kjo, apo t'ja lë administratës zëdore. Po, pa tjetër. Faleminderit. Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim në datën 9 maj 2021 ka paraqitur pranë Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve një kërkesë ankimore me objekt kundërshtimin e vendimit nr. 348 datë 4/5/2021 për miratimin e tabelës përmbledhëse për rezultatin në zonën zgjedhore Qarku Fier, duke kërkuar njëkohësisht pavleshprinë e zgjedhjeve zhvilluara në datën 25 prill 2021 në këtë zonë dhe urdhërimin e përsëritjeve të sjellje për Kuvendin e Shqipërisë në gjithë zonën zgjedhore Qarku Fier në një periudhë sa më të afërt. Partia Demokratike e Shqipërisë, në emër edhe të Aleancës për Ndryshim, ka paraqitur përpara këtij komisioni një material ankues prej 71 faqesh, të mbështetur në 89 prova, duke shpjeguar në mënyrë të detajuar të gjitha shkeljet ligjore që kanë ndodhur në zonën zgjedhore Qarku Fier, të cilat në vlerësimin ton përmbushnin kushtet e nivelit 160 dhe 161 të Kodit zgjedhor për shpalljen e pavlefshmërisë dhe urdhërimin e përsëritjeve në këtë qark. Konkretisht, Partia Demokratike dhe Aleanca për Ndryshim ka parashtruar nëpërmjet një numri të madh faktesh dhe grufaktesh, fakte se si shtetas me pozicione të larta drejtuese në administratën shtetërore apo administratën lokale, konkretisht Erjon Braqe, Armando Subashi, Fatos Tushe, Fredi Kokoneshi, Majlinda Bufi, Baftiar Zeqaj, Raimonda Balili, në bashkëpunim me shtetas të cilet janë të njohur dhe të skeduar për rekordet e tyre kriminale, kishin ngritur në Qarkun e Fierit një strukturë të mirëfillt kriminale e cila blinte vota qoftë kjo nëpërmjet parave, ndihmave ushqimore, kuponave të kartave të identitetit, dhënjes së përfitime të tjera me burim të drejtë për drejtë buxhetin e shtetit apo edhe aktivitete të paligjshme të cilat janë para të pista. Sigurisht që blerja votave nuk kryej vetëm nëpërmjet dhënjes së përfitime, por kishte edhe mekanizma të tjera siç ishin kërcënimet apo presionet e drejtë për drejta ndaj zezve të cilat ne i kemi shpjeguar dhe relatuar në mënyrë të gjërë ose gjërësisht në materialin ton ankimor. Ndaj këtyre shtetasve të përmendur, por edhe shtetasve të tjerë të cilët për ekonomi kohë nuk po i citoj se kemi pasur mundësi t'i paraqesim gjërësisht në momentin e parashtrimeve tona, Partia Demokratike ka depozituar në SPAK dy kallëzime penale në datën 2 prill 2021 për veprat penale të korrupsionit aktiv dhe pasiv në zgjedhje, përdorimin e funksionit publik për veprimtari politike ose zgjedhore, shpërdorimin e detyrës, marrjen ose përdorimin e paligjshëm të dokumentit të identifikimit.
Nga ana tjetër, siç kemi pasur mundësi të relatojmë në mënyrë të përsëritur përpara këtij komisioni, vetëm në prokurinë e rrethit gjyqësor thirr, Partia Demokratike ka depozituar rreth 43 kallëzime penale për krime që nuk hyjnë në juridiksionin e prokurisë së posaçme, por bëjnë pjesë në juridiksionin e prokurive të përgjithshme. Sigurisht që krahas prova që ne patëm mundësi t'ju paraqesim dhe relatojmë përpara këtij komisioni, ku përfshihen gjithçka, të dhëna, informacione, indicie që ne kemi pasur, ne kërkuam nga ana juaj që për të bërë transparencë të plotë dhe për të vërtetuar deri në fund qëndrueshmërinë apo bazueshmërinë e këtyre pretendimeve, të merreshin informacione zyrtare në cilësinë e provës pranë prokurive, qoftë prokurisë posaçme apo prokurive të prokurisë së përgjithshme, drejtorisë së policisë shtetit, bashkive, drejtorisë rezerve materiale dhe inspektoratit qendror, të cilat në vlerësimin ton, në tërësinë e tyre, do kishin provuar qëndrueshmërinë e pretendimeve tona lidhur me faktin se blerja masive e votës në qarkun e Fierit ishte një nga problematikat kryesore të zgjedhjeve të 25 prillit. Po ashtu ne kemi parashtruar përpara këtij komisioni në fakt se si shteti vendosi në dispozicion të Partisë Socialiste çdo tender, koncesion, PPP dhe çdo lloj investimi tjetër publik, duke sjellë raste konkrete, të paktën 32 raste janë evidentuar nga ana jon të përdorimit të investime publike, intimidimit të administratës shtetërore apo përdorimit të paligjshëm të burimeve shtetërore, për cilat Partia Demokratike ka depozituar në mënyrë të vazhdueshme kallëzime penale pranë prokurisë të juridiksionit të përgjithshëm të qarkut Fier. Konkretisht, ne kemi përmendur edhe në kërkesën tonë ankimore, por edhe në pretendimet tona përfundimtare, shtetas konkret, të cilët kanë drejtues, janë drejtues dhe kanë pozicione të larta në administratën publike, kanë parasysh këtu shtetas si Gramoz Ruqi me detyrë kryetari i kuvendit, Erjon Braçi, zëvendës kryeministër, Armando Subashi, kryetari i bashkisë Fier, Fredi Kokoneshi, kryetari i bashkisë Divjak, Fatos Tushe, kryetari bashkisë Lushnje, Bujar Qela, deputeti Partisë Socialiste, të cilët në bashkëpunim edhe me shtetas të tjerë u shfaqen në mënyrë të përsëritur në promovimin e investimeve publike në qarkun e Fier me qëllime të pastra elektorale. Ne po ashtu kemi pasur mundësi të parashtrojmë përpara këtij komisioni nga dhënat e sigurura nga regjistrat publik të Agjencisë së Prokurimeve Publike se në vitin parazgjedhor 2020 u prokuruan rreth 878 kontrata publike me vlerë 505 milion euro ose 500% më shumë se mesatarja e 5 viteve të fundit. Sigurisht që prova që kemi pasur ne në dispozicion kërkonin që të përqaseshin apo të vërtetoshin deri në fund edhe nëpërmjet provave të tjera që mund të merreshin qoftë pranë bashkive të qarkut Fier apo Agjencisë së Prokurimeve Publike, të cilat në vlerësimin ton do të provonin katërcifrisht pretendime që kemi ngritur përpara këtij komisioni lidhur me përdorimin masiv që u bë burimeve, aseteve dhe parave të buxhetit të shtetit për t'i vënë ato në funksion të Partisë Socialiste në qarkun e Fierit. Kemi pasur mundësi këtu të parashtrojmë gjithsesi se si administrata publike në bashkitë socialiste dhe qarkut Fierit, në fakt gjitha bashkitë e qarkut Fierit drejtohen nga kryebashkiak socialist, u vendosën nën presion dhe kërcenim dhe intimidim të vazhdueshëm për të marrë pjesë në fushatën elektorale të Partisë Socialiste, e po ashtu kemi pasur mundësi të parashtrojmë përpara këtij komisioni një rritje krejtësisht të pa kuptueshme ose të pa bazuar në arsye objektive të administratës, qoftë kjo administratë shtetërore, qendrore apo administratë lokale në qarkun e Fierit. Konkretisht ne kemi sjell përpara jush faktin se shtetasi Arjan Faska me detyrë drejtori i OSHE-s për jugun ka punësuar rreth 80 persona në kombim të premtimit për të votuar Partinë Socialiste kryesisht në zonat e Cakranit dhe Kreshpanit. Ne kemi përmendur me emra dhe mbiemra, sigurisht që nuk do donim të sillnim këtu për efekt të dhëna personale, këta persona të cilët janë punësuar për të cilët në vlerësimin ton do mjafton të dërgimi një shkresë të thjeshtë me dy paragraf për të provuar deri në fund qëndrueshmërinë ose bazueshmërinë e këtij pretendimi. Po ashtu ne kemi parashtruar përpara jush faktin se Bahtiar Zeçaj, me detyrë drejtori i kompanisë Alpetrol, kishte punësuar mbi 100 persona në administratën e kësaj kompanie shtetërore në këmbim të votës. Edhe për provimin e këtij fakti do kishte mjaftuar në çdo rast një shkresë e thjeshtë drejtuar institucionit, asgjë më shumë në fakt se thjesht vullneti antarëve të këtij komisioni dhe një shkresë me dy paragraf. Po ashtu ne jo parashtruam se administrata e bashkisë Mallakastër dhe Roskovec kishim suar një rritje të konsiderueshme të numrit të punojnëzve të tyre në periudën janar-prill 2021. Për këtë donë këtë komision,
është e qartë se punësimet 4 muaj për para zgjedhjeve janë të ndaluara, për vetë se kur atë e diktojnë nevojat e ngushtme të çdo institucioni. Dhe sigurisht për gjitha këto punësime që ne kemi parë, deri në sot, as publikisht, por as në përmjet kërkesave që kemi dërguar për informacion, nuk kemi pasur ndonjë dhënë, ndonjë informacion, ndonjë deklaratë zyrtare se cilat ishin nevojat e ngushtme që diktuan punësimet në administratat e këtyre organeve që sapo përmendëm. Sigurisht që Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim pati mundësi të sjellë provat e saj për para këtij komisioni, të cilat në vlerësimin tonë ishin të mjaftueshme për të krijuar dyshimin e arsyeshëm mbi ekzistencën e këtyre shkeljeve të rënda ligjore, të cilat duhet të provoheshin më pas edhe nëpërmjet provave të tjera që ne i kërkuam të institucionit të merrten në përputhje me nenin 137 të Kodit Zgjedhor dhe për të cilat, si gjithë e dim, janë refuzuar në mënyrë të përsëritur. Po ashtu ne kemi pasur mundësi të parashtrojmë përpara këtij komisioni faktin se lehtë legalizimit dhe lehtë ndërtimit ishin një tjetër mjet që u përdor masivisht kudo në gjitha qarqet e Shqipërisë, po edhe në qarkun e Fierit, për t'i përkthyer në vota dhe mbështetje për Partinë Socialiste dhe kandidatet e saj. Në të paktën 9 raste të kallëzuara në prokurori, zyrtarët e lartë qendror apo lokal të Partisë Socialiste premtuan apo shpërndan leje legalizimi, si dhe lejuan ndërtime pa leje në këmbim të votës për shtetas të ndryshëm në qarkun e Fierit. Sigurisht që edhe ky është një pretendim të cilin ne mbështetëm në një numër provash që sollen përpara këtij komisioni, por që për ta vërtetuar dhe provuar drejt në fund, ishte nevojshme që ky komision t'i drejtoj bashkive të qarkut të Fierit dhe Këshillit Kombëtar të Territorit sa i përket numrit të lejeve të ndërtimit të dhëna në këtë periudhë dhe sigurisht edhe Agjencisë Shtetërore të Kadastrës se sa ishte numri i lejeve të legalizimit të dhëna në periudhën janar-prill 2021 në qarkun e Fierit. Po ashtu kemi pasur mundësi në mënyrë të përsëritur të shpjegojmë gjërësisht në fakt e faktet e njohura publike si që janë vjedhja dhe përdorimi i paligjshëm i dhënave personale, ndalimi të drejtës së 500.000 shtetasve shqiptarë me drejtë vote në Greqi dhe Maqedoninë e Veriut për të votuar, fakt numrin jashtëzakonisht të madh të fletëve të votimit në gjithë Shqipërinë rreth 83.000 ose vetëm në qarkun e Fierit 9.375 fletë votimi, për cilat jemi të bindur që do kishin sjellë edhe diferencë në rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve në këtë qark, apo edhe votimin e shumëfish, ku dhënat e marra nga pajisje PEI flasin se shenjat e gishtërive të 35 personave janë përdorur për identifikimin e 91 zgjedhësve, që ka potencialisht krijon dyshimin se 35 persona kanë votuar 91 herë ose së paku 3 herë se cili. Ne mendojmë se dhe qarku i Fierit, e veçanërisht qarku i Fierit, ku ka një numër të madh kallëzimesh penale, rreth 74, ku ka kallëzime qoftë në prokuritë e posaçme apo në prokuritë e juridiksionit të përgjithshëm, ku ka ankime në organet administrative, ka raste flagrante të shkeljeve të ligjit, qofshin ato lidhur me shitblerjen e votës nga drejtues të Partisë Socialiste me individ me rekorde kriminale, qofshin raste të shkrijes së shtetit dhe partisë në një të vetëm, qofshin rasti vjedhjes dhe përdorimit paligjshëm të dhëna personale, qoftë rasti mohimit të së drejtës së 500.000 shtetasve për të votuar, të pavlefshmërisë së vullnetit të 9.375 zgjedhësve, apo rasteve të votimit të shumëfisht, votimit familjar, votimit për tretet e kështu me radhë. Sigurisht që edhe prova që u kërkuan nga ana e dy anëtarëve të këtij komisioni sa i përket një kallëzimi penal që ne kemi bërë për drejtuesin e burgut të Fierit, provon në fakt atë që ne kemi thënë se në këtë burg ju kërkua punojësve të administratës, por edhe të burgosërve të tjerë që të votonin numrin 10 në listën e Partisë Socialiste dhe po të shohim të dhënat e vendosura në dispozicion nga 67 vota për kandidat, 26 vota i ka marrë numri 10 i kësaj partie Kramoz Ruçi ose 38.81%. Jemi të bindur që në qoftë se ky vullnet për të marrë prova, për të provuar pretendime që ngriti Partia Demokratike përpara këtij komisioni, do kishte ekzistuar edhe në raste të tjera. Pra, edhe në rastin e 19 kërkesa për marrje provave pranë organeve të administratës publike, ne do kishim pasur sot mundësi të zbardhim të plot masakrën zgjedhore të 25 prillit në qarkun e Fierit. Ne si Parti Demokratike, në emër të Aleancës për Ndryshim, kërkuam në mënyrë të përsëritur nga institucionet publike, qoftë kjo kërkesë e bërë publike në këtë sallë, qoftë 100 kërkesa për informacion që ne kemi dërguar pranë institucioneve publike, që të bënin transparencë të plot se si ishin menaxhuar asetet dhe burimet shtetërore
në periudhën 4 muaj përpara zgjedhjeve, pra janar prill 2021 deri në datën e zgjedhjeve. Siç jeni në dieni, ne kemi marrë deri sot zero informacion. Asnjë përgjigje nuk ka ardhur nga asnjë institucion apo organi i administratës publike, e fatkeqësisht në cenim të këtij procesi as nga ana e këtij komisionit, pavarësisht se u përsëritën kërkesat tona në 9 seanca të ndryshme, plot 171 kërkesa janë refuzuar në vlerësimin ton në kundërshtim me nenin 137 të kodit zgjedhor. Sigurisht që mos marrja provave të kërkuara, mos kryerja një hetimi të plotë dhe gjithanshëm, e cila është një kërkesë thelësore një procesi të rregullt ligjor, e ka cenuar këtë proces drejt në atë masa, ne dyshojmë shumë që i tillë do jetë edhe vendimarrja përfundimtare e këtij komisionit, sepse mos kryerja një hetimi të plotë dhe gjithanshëm, kryerja një hetimi të paplotë ose të cunguar, sigurisht që më pas sjell edhe rezultate të cunguara në vendimarrjen përfundimtare të këtij komisioni. Duke qenë se kjo është seanca e fundit që zhvillohet për para këti komisioni, pa paragjykuar vendimare, me gjithë se kemi dyshimet tona, për ne nëruar antarë të komisionit, është e qartë se dhe të ka qënë dhe betet dhe ty rajon, që të cilnim gjdo fakt, gjdo prov, gjdo dënd dhe gjdo indicje, për ta paraqitur për para jush, të cilat në vlerësimin ton, faktonin të plot masakrën zgjedhore të 25 prillit. Ne kemi paraqitur mbi 600 faqe shpjegime të detajuara të gjitha shkeljeve ligjore që ka ndodhur në 9 qarqet, kemi paraqitur mbi 450 prova që ushin to shkresa, që ushin materiale filmike, foto dhe video, kemi kërkuar në mënyrë të përsëritur dhe kemi paraqitur për para këtij komisioni rreth 171 kërkesë pranë organeve të administratës publike dhe besojmë plotësisht që përpara gjithë atyre shqiptarëve që më 25 prill i besuan Partisë Demokratike, e kemi kryer detyren tonë, e cila sigurisht nuk dalet këtu. Prandaj bazuar në gjithçka u tha më sipër, po gjithçka ne kemi pasur mundësi të paraqesim e parashtrojmë përpara jush, qofshin këto në cilësinë e parashtrimeve dhe shpjegimeve tona detajuara, qofshin këto në cilësinë e provës, kërkojmë për të datës 25 prill 2021 në zonën zgjedhore Qarku Fier dhe urdhërimin e përsëritjes së zgjedhjeve për Kuvendin e Shqipërisë në këtë zonë, duke kërkuar në fakt që edhe në Qarkun e Fierit të zbatohen standardet e zgjedhjeve të lira, të ndershme dhe të barabarta dhe ta kthejmë procesin zgjedhor në binaret e ligjshmërisë. Faleminderit. Sa i përket provës që sapo na vënë në dispozicion, do kërkoja pak kohë që ta shohim dhe pastaj mbase mund të bëjmë një kohë. Ja, dëgjojmë dhe kolegen nga Lëvizja Socialiste për Integrim dhe ndërkohë ju është. Po, ne nderuar jemi në mbështetje për sa i përket pretendimit. Derit. Zoti Logu doni 5 minuta pushim apo? Edhe? 5 dhe pastaj rikthehemi me analizën e kësaj prove. Gati? Mirë, atëherë rikthehemi në seancë. Fjala është për zotin Logu. Faleminderit zoti kryesues. Nga prova që rezulton se në zgjedhjet e 2017-s në fshatin Buzmall, njësi administrative Cakran, në 3 qendra votimi, 3095, 3096, 3096 fraksion 1 ka pasur 1233 zgjedhës që kanë votuar, nga cilët 383 kanë votuar për Partinë Socialiste. Në terma përqindje, kjo do të thotë që përqindja e zgjedhësve që kanë votuar, pra përqindja e zgjedhësve që kanë marrë pjesë dhe kanë votuar për Partinë Socialiste është 31.06%, ndërkohë që në zgjedhjet e vitit 2021 kanë marrë pjesë në zgjedhje rreth 791 votues,
në qendrat e votimit 3095, 3096, në terma përqindje kjo është 791 votues nga cilët 391 kanë votuar për Partinë Socialiste, në terma përqindje kjo është 29.23%, që ka do thoi që edhe në terma absolut votash, për si se diferenca është pak më e vogël në terma absolut votash, pra është 8 vota më shumë zhjetë e 2021, po veçanërisht të rëndësishme në terma përqindje, kemi një rritje me 18% të numrit të votuesve për Partinë Socialiste në zhjetë e 2021, që ka edhe njëherë në vlerëstimin tonë, vetëm bazuar mbi këto shifra që na vënë në dispozicion dhe duke i marrë të mirë që na sa ashtu janë, rezulton që ndikimet ose ndikimet e palishme që ofshin këto punësime, blerje votash e tjerë, kanë ndikuar edhe në rritjen e rezultatit për Partinë Socialiste në fshatin Buzmall, njësi administrative Cakra, me 18% nga zgjedhjet e vitit 2017 në zgjedhjet e vitit 2021. Kjo është komenti që ne kemi, për më shumë kemi pasur mundësi ta parashtrojmë edhe kërkesën tonë ankimore, faktet që lidhen me këtë zonë dhe me këto qendra votimi. Faleminderit. Ndoshta sqaruese për rënien drastike të numrit të votuesve nga njëri votim në tjetrin, keni ndonjë analizë, shpjegim apo jo? Votuesve, jo të sqaruese. Votuesit bien nga 1233 në 791. Dhe më thënë bien me... Arsyet mund t'jenë të shumë të zotirë Smali, ato mund t'kenë bëjnë edhe me lëvizje demografike, sigurisht nuk kapë zëj për këtë tipë. Jo, që ose nuk ka nevoj për hipoteza, jo, që ose keni, që ose s'keni, po, s'është kemi... Kemi dy gjëra, po themi që mendojmë që mund t'kenë ndikuar. Pastaj, po themi vërtetimi i takon t'i komisionin së sa... E para do me thënë është fakt i një orë publik që në vitet e fundit, po themi nga Shqipëria e ndarguar dhe 400.000 shqiptarë. Unë besoj që ky proces nuk ka qëndruar pa ndikuar dhe fshatin Buzmall dhe njësinë administrative Cakra. Kjo mund tjetë arsyeja parë. Dhe arsyeja dytë të cilën ne kemi pasur mundësi ta parashtrojmë dhe relatojmë në mënyrë të përsëritur përpara këtij komisioni, është fakti se shumë nga votuesit dhe mbështetësit të opozitës, qofshin këta votues Partisë Demokratike, qofshin votues të Lëvizjes Socialiste, ju janë marrë kartat e identitetit, janë kërcënuar, janë vendosur nën presion për të mos votuar, çka mendojmë se mund të shpjegoj edhe uljen e numrit të votuesve. E në çdo rast numri i votuesve është ulur, pra zgjedhësve është ulur, por nuk janë ulur votat për Partinë Socialiste, të cilat përkundrazi janë rritur edhe në numër absolut votash, po edhe në përqindje, që ka është domethënëse, pra një rritje me 18%, mendojmë që është domethënëse. Në qoftë se do jetë me interes për hir të këtij komisioni, sigurisht që mund të marrim informacione nga strukturat lokale të Partisë Demokratike të fshatit Buzmall për të kuptuar më mirë fenomenin e rënjes drastike të numrit të zgjedhësve. Mirë, faleminderit, për ne besoj se është mjaftueshëm ky eksplorim dhe mund të na ndihmojë në arritjen e konkluzioneve tona. Përfaqësuesja e LSI-s ka koment për pyetjen për këtë provën? Jo, nuk kemi asnjë koment. Mirë, faleminderit. E mbyllim këtu gjithçka dhe kasi të rihiqet për të marrë vendim. Besoj për 20 minuta apo më shumë. Për 20 minuta ne rikthehemi në seancë për të shpallur vendimin. Faleminderit.